Tudo é só massa. Muito ótimo, a taxa da CIEDO, o Dono Branda que sai com o caminho para o Sangajima permanente, de facto, que é bom, chum investimento, em mil boite na objecta, dita objecta, a sensor, ou se olha para o Nietzsche que me fa, peço que me fa, da teto ao me fa, de facto, não é que me funcionou a dita, não é por isso a comum, é eu não bulo ao me fa, me pode não, por fato, me iriam, dita funcionou a consorbima, por isso, investimento. Ka pas edhe shumë të mjetëve, dhe më thonë mirë mbajtë, diku 130.000 euro, kemi material me barna dhe material laboratorik, me sa e kam statistike, dhe më thonë për këto 3-4 vite janë investu mbi 328.000 euro, kemi ndërthimin e urgjensës së re, që ka një kosto edhe ka kryu kushte shumë të mira për personelit. Kemi furnizime me pajisje mjekësore, medicinale, blerja e testeve serologjike, dhe më thonë këtë kohë, gjithashtu, kemi pasë një donacion nga ambasada e Republikës Bulgarisë në lirë 15.000 euro. Me një fjallë, shëndësia ka qenë prioriteti ynin këtë drejtime dhe po besoj se do të mbetet edhe në të tarmen. Të këqeshtja arsimit, në vishë se duhet me implementua hartimin e planit zhvillimor të arsimit Komune Dragoashit me mbështetje ndërkomtare veç e kemi bon këtë planit dhe aty saksor me detaje edhe ngritja e cilësis në arsime dhe qeshtja e investimeve dhe pre kësaj pritet medale dhe regulorët që tashe... Por shtë për funksionalizimin e shkollës profesionale? Cila u kom përpjekja pas përfundimit të objektit? Shkolla profesionale realisht nuk... Hapsira e shkollës mesme tashme ku është Rushdi Berisha i plëtson gjitha kushtet për me u zhvillua. Ju e dini që na kemi një shkollë mikse, nuk e kemi këtë profesionale, po e kemi shkollë mikse dhe numri i nxënësave është i vogël në raport me hapsiren që ka shkolla profesionale. Mikse në kuptimin e? Mi u thonë drejten, në në fakt, kemi mendu në dryshe, ndërsta me një memorandum me organizatat e sportit ose me Komitetin Olimpik ose Federatat e Sportit me dhanë shfrytëzim për qështje të zhvillimit aktiviteteve sportive që edhe me rrit nivelin aktiviteteve sportive në Komunë Dragoashit, po me ndiku drejt për drejt edhe turizmit. Për ndërsit që shkojnë Prizren për drejtime teknike që është e mundur më zhvillu dhe që kam potencial bujësia, tekstili, kemi pas, po me u thonë redhëm testimet se kemi pas, ato paralelin në mujmë i zhvillua dhe në shkollën e mesme Rushdi Berisha, pa pas mundësin me dalë nalë, sa jo është shkollë me kapacitete për 2500 nëzansë. Pëse u bë objektin e se s'ka pas nëzansë në startë, i bjenë që prap ka pas defekt në planifikim dhe mos planifikim adekuat. Edhe në atë kohë kur është bë, ndoshtë analizë ose fizibilitet, nëse mund të aqujë me dim që si objekt, ndoshtë për Komunën Dragoashit, kur është dashtë me qenë më ndryshë, pa kjo, pa ishte standard i Ministrisë Arsimit dhe mirë që kemi atë objekt, unë mendoj që me kohën ajo kam u shfrizue, qoftë për turizm, qoftë për aktivitete sportive, kulturore, edhe rinore. Nuk shfrizot vetë asë një objekt, do të me punu për me funksionalizu për një shërbim edhe për një qëllim caktun. Kemi nëzonsa që shkojnë Prizren për drejtimi specifike sepse nuk ofrohu në Dragash. Unë mu po më interesonë cëla u kam përpjekja konkrete për me funksionalizu në të cilën kini hasur për ngesa dhe një dërzu. Për me vazhdu nëzonsa tonë në Dragash, arsimin e mesëm, ka qenë se ashtu është hapë edhe një paralel e dini ju, edhe farmacisë, edhe mjekësisë, vitin ka lume ka një pas edhe hotelerie ka një pas, përshkak se hotelerie logaritët me turizëm. Por ndryshe, tash edhe kostoja është bënë një lojtë, nështë asime u thu për Dragoashi për Prizrenë, dhe si duke të rritë ma atrakcion për e kanë Prizrenë, se sa po e kanë Dragoashi. Ju si duke të mësia është me subvencionu dhe transportin, sepse ideja dhe qëllimi duhet të jetë me imboj të rritë në... Po, për drejtimin ekonomike kemi edhe në Dragoashi edhe në Prizrenë. Të më thonë ata, sigurisht ma atrakcion. Këqyrë miserit që thojnë, tu i pa tri të shku, tu i pa familje të shku dhe të lejojmë të të batë. Kam bërë përpjekje të vazhdushme me... Jo nuk ka bazinja për arsye se...